Gjithçka lidhet me parlamentin në Kosovë. Sikur se është këtu situata e polarizuar, njëjtë është edhe në Kosovë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Muhamet Hajrullahu. Zoti Hajrullahu, ju përshëndes. Faleminderit shumë që jeni na dy CNN. Faleminderit Bruna nga Prishtina. Faleminderit. Bra një lidhje të tillë për të treguar se të dyja parlamentet në të njëjtën kohë duket se kanë shumë mosmarrveshje dhe këtu e kanë fjalën për ligjvënësit, ata që janë në pushtet, por edhe opozita. Besoj keni ndjekur në Shqipëri situatën, por me sa duket e tillë ka qenë edhe në Kosovë ditët e fundit, ku një prej çështjeve të shumë diskutuara prej muaj shtashmë është rikthyer sërish, është video incizimi i zonjës Mimoza Kusari Lila, por jo vetëm, dhe unë tek kjo doja të ndaleshim pak në fillim, zoti Hajrullahu. Pra, po, se po bëhet gjithë ky debat për këtë video incizim, kur vetë zonja Kusari Lila e ka pranuar që kam biseduar me Radojçiç? Po, pa tjetër, Bruna, unë sa po dëgjova kolegët tuaj në debatin atje që ju keshit me temat e brendshme në Shqipëri dhe po mendoja thashë se çfarë kanë shqiptarët, ashtu, andej edhe këndej, temat e njëjta, problemet e njëjta, problemet mes të opozitës dhe pushtetit, problemet e njëjta edhe në Kosovë, por ajo çfarë mund të them me një përkufizim se çfarë po ndodh në dy anët është që do të kemi zgjedhje të shpejta, edhe në Shqipëri tashmë janë përcaktuar edhe në Kosovë, zgjedhjet që do të mbahen në Kosovë në shkurtin e vitit të arshëm dhe realisht këto temat ne do të shohim shumë më shumë në Kosovë, le të themi akuza, do të shohim përgjime, do të shohim deklarata të cilat realisht do të jenë kështu për publikun shumë të rënda, mirë po, dorën e zemrën mendoj që gjithçka pastaj do të ndryshojë me non shkurt kur do të kemi rezultatet e para, zgjedhjet dhe partitë politike do të kalkulojnë se kush me kë do të shkojnë në koalicion. Unë më shumë e shoh këtë fushat. Para zgjedhjeve që apo ndonë në Kosovë, jo për përgjimet, sepse për përgjimet kam qëndrim dhe do të ndaj së bashku me juve. Mirë po, të ashpërsimi i gjuhës. Pra ne do të shohim një ashpërsim të gjuhës jashtëzakonisht të madhe, jashtëzakonisht të rëndë. Ne që përcjellim zgjedhjet në Kosovë gjatë e kemi kuptu, e dim saksisht që kjo është vetëm para fushat dhe fushat, gjithçka do të harrohet dhe do të kthehemi në normalitet me 10 kurt kur të nisin negociatat për qeverinë. Pra, gjithçka ka efekt elektoral, po më thoni zoti Hajrullahu, çdo kryesisht opozita gjen pretekset e radhës për të sulmuar pushtetin. Jo, on po ndalen të qështja e përqimeve. Po, Sonja, sepse ju e përmendet me të drejtë këtë qështje, që është njëna për qështje ma kryesore, që me të onë me ndoj që opozita në Kosovë, me të drejtë po e ngritë si qështje, sepse lëvizja vetëvendosje në të kaluarën, ka arë në pushtet me qështje dhe kauzat të tila duke kritikuar, duke akuzuar pushtetet atërshme, për letëthejme për qërken e pritjes dhe bashkëpunimet me përfaqësuesit e partisë politike serbe në Kosovë si lista serbe, e tjera, e tjera. Ndërkohë që në këto diskutime, të cilat tashmë ju e thatë shumë me të drejtë, zonja Mimoza Kusari Lila, si shef e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendose, e ka pranu që ato bisedime janë me saj dhe shefit të grupit parlamentar zoti Slavko Simic. Ajo që ka për mua si dikush që përcjell politikën qatë në Kosovë, është të qështja unë këto bisedime i kësha po në kësozat të normalitetit mes dy grupeve parlamentare në kuvendin e Kosovës dhe po besoj që këto ishë dashme qenë shumë normale, demokratike. Por fakti që zonja Kusari Lila ka folër me partin të cilën sot Kosova e ka akuzu se nënkretari saj që ndronë para pasurimit në Banjsk ishë nënkretari saj, zoti terroristi i shpallur nga Kosova Milan Radojçiç, dhe këtu çështja është morale, pra, si është e mundur që lëvizja vetëvendosje në kohën kur Radojçiç ishte në listën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ishte gjithashtu i kërkuan nga drejtësia në Kosovës, po bisedonte me partin e ti, në të cilën edhe në loudspeaker mund të dëgjohet ai duke komunikuar përmes telefonit të Slavko Simic. Pra, fillimisht, e para është që
do të ishim shumë normale bisedimet mes dy grupeve parlamentare. S'ka lidhje çfarë komuniteti janë ata, sepse janë të Kosovës, por në anën tjetër, këtë standardin e moralit të cilin e kanë ngritë vetvendosja gjatë viteve duke akuzuar të tjerët për bashkëpunim me Lisën Serbe, tashmë ne kemi parë dhe zona Mimoza Akusari Lila nuk mund ta mohoj këtë. Pra, Mimoza Akusari Lila, televizia vetvendosje, duhet ta thotë këtë qartësim. Ku janë ato standarde? Ku është morali? Ku mbeti e gjithë ajo për cilën ka pretenduar gjatë viteve të kaluara, sa ka qenë opozitë, duke kundështuar oponentët politik të saj në Kosovë, se çfarë po ndodh me bashkëpunimin e tyre me Lisën Serbe. Pra unë këtu e kam problemin thelbësor. Parimi standardeve të dëfeshta. Kur të tjerët i bënin këto veprime, për vetë vendosin këto ishin të patrejta. Ishin madje tradhti kombëtare, madje ishin të rënda akuza. Kur përfaqësuesit e televizisë dhe vendosje janë atë në këto çështje, në këto diskutime, kjo pi bie që tashmë pra standardit të fesh. Dhe këtu mendoj që është e pa drejtë lëndimi në relacion. Vetë këtë, zotja Irulau, vetë vendosje, por dhe konkretisht zonja Mimoza Akusari Lila, pikërisht këtë lloj standardi, këtë shkelje të moralit për të cilën vetë vendosje i ka moshuar fort dhe ka ardhur në pushtet dhe në kohën kur ishte në opozit, ka goditur fort atëre partitë që ishin në pushtet. Pra, si arsyetojnë ato këtë shkelje të moralit? Po, prandaj, shpesha nuk pikuptoj, nuk po besoj anë njëtjet persona të cilët deri dje ishin në opozit dhe kishin këto kauza, kishin këto qështje, ndërpo që sot, kur ishpi dëgjën edhe letimi për faqësuzit politik, deputetet të levizës dhe vendose në kuvend, apo zyrtarët e partis, e tjera duke shpjeguar, duke tentuar të japin qëndrime dhe verzionet tjera, po thëmë shqërë të mundur, a është ajo vendosin që ishte deri dje në opozit dhe tash qëndrime. Po, ka një lojë arsuetimi nga anë atyre? Absolutisht po, dhe unë mendoj që arsuetimet do të ketë gjatë qitë kohës, mirë po arsuetimet se ajo ka komunikuar me përfaqësuesin e Listës Serbe, me të cilën opozita po thotë që pra standardit të fesë, sepse nëse të tjerët kanë folë për viteve të kaluara, pse edhe kjo po e bën, madje ka diskutime për çështje që kanë të bëjnë me zgjidhjen e problemeve, me votimin e ligjeve në Kosovë etj. Thash në fillim, po të ishte kjo në një situatë normale, do të ishte banale çfarë ne po diskutojmë unë ti, sepse janë dy parti politike të Kosovës të cilat normal që koordinohen për numra, për ligje, për avokim të çështjeve të rëndësishme për qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe këtu nuk ka dyshim. Problemi për unë aktuar është që deri dje thanë që Lista Serbe është dorë Vučićit, Lista Serbe kontrollon nga Serbia, në ndërkohë që ne kemi dëgju, pra unë, jo dhe të gjithë ne në Kosovë, kemi dëgju duke u koordinu, duke pas bashkëpunime me faqësuesin qoftë edhe ai në loudspeaker, ashtu që po gjej me gjujtë lëvizjeve të vendosjes që nuk është komunikim i drejtë për drejtë.